Jemi rikthyer në studio në këtë pjesë të fundit të programit tonë. Sigurisht pushimet verore, vëmendja drejt turizmit që ashtu sikurse ne e themi vazhdimisht është një nga shtyllat kryesore të ekonomisë së këtij vendi, marrin vëmendje tamam në këtë periudhë, ku duket se më në fund ka ndodhur edhe hapja e famshme apo jo arion e sezonit turistik, edhe me të gjithë rregullat edhe kushtet në të cilat ne duhet i zbatojmë për të ruajtur nga Covid-19, duket sikur jeta edhe për turizmin ka filluar më në fund. Pikërisht për diskutuar për këtë kemi ftuar në studio më në fund për seri zotin Rrahman Kasa, Kreu Unionit Turistik. Shumë faleminderit që jeni këtu me ne dhe shumë faleminderit që do të na jepni pak më shumë informacione në lidhje me çfarë do ndodh me turizmin këtu në Shqipëri dhe jo vetëm. Faleminderit, është kënaqësi për mua, sidomos të jem gjithmonë në studiot e Ora News, sepse është një nga televizionet që përcjell më shumë të vërtetën, jo për të bërë shefin, por e kam këtë konsiderat nga që besoj që nuk ma anën e askujt. Dhe pikërisht për këtë arsye, domethënë do vi me kënaqësi. Edhe për ne është gjithmonë kënaqësi të kemi në fakt në studio për diskutuar për një temë shumë interesante sikurse është turizmi, i cili për hir të së vërtetës, ashtu sikurse kemi diskutuar edhe në intervista të tjera, është goditur. Atëherë, si e gjithë ekonomia, edhe turizmi është më domethënë nëse ne bëjmë një krahasim, atëherë industria e avionëve është ajo që është më e goditur. Dhe pastaj vjen turizmi. Po thuj se këta kanë edhe lidhje dhe shkojnë në paralel, por duke pas parasysh kostën e madhe që ka industria e avionëve, shumë avion janë në tokë, edhe turizmi nuk ka si të funksionojë ndryshe. Sidomos në kushtet kur kufit ishin mbyllur, kur linjat ajrore, linjat tokësore, linjat tragete nuk funksiononin, normalisht turizmi ishte i mbyllur. Por se e nisim pak kundër asaj që sa po tham, sepse është rëndësishme, shteti e lejonte si aktivitet. Dhe kjo përvendej paradoks. Se kush do ta... Se çfarë do bënin agjencitë turistike, pra, sepse ishin bizneset lejuara, kur gjithçka ishte e mbyllur. Dhe duke i referuar kësaj, kemi dhe një problem me të cilën ne ndeshim vazhdimisht tek komuniteti i biznesit, pasi shumë nga këto subjekte, sidomos subjektet e biznesit madh, nuk kanë marrë asnjë nga shpërblimet e... Pra punojnë si të mund të kenë marrë një shpërblim, ndërkohë që institucioni, biznesi vetë as edhe një. Punojës kanë marrë vetëm ata për të qartësuar, vetëm ata që janë larguar nga puna para dafatit që ekzekutuar qeveria. Të gjithë tjerët dhe shumë nga këto subjekte pra të biznesit turizmit, sidomos subjektet e mëdha, operatorët turistik, nuk i larguan nga puna stafin, sepse na është dash shumë kohë dhe mund për t'i përgatitur dhe për t'i gjetur, për t'i kualifikuar këtë staf, dhe kështu që, domethënë, ndeshim ishim përballë një rreziku të mundshëm që mund na largoheshin këta njerëz dhe pastaj nuk kishim ku të qenim më. Kështu që nuk i larguam nga puna dhe për këtë arsye nuk është marrë asnjë lloj page. Pra, gjatë periudhës që kanë qenë mbyllur, le të themi, mundësitë për të shfrytzuar këto institucione. Mundësia për biznes ishte zero. Duke qenë se mundësia për biznes është zero. Pra, nuk kishte asnjë lloj të ardhur, nuk kishte asnjë lloj prodhimi. Atëherë, normalisht që kjo shteti takon që të subvencionoj. Shteti takon që t'japi minimumi bonus ato 40.000 lekë. Pra, në një farë mënyrë fakti që ju lanë hapur ishte më shumë për mos t'ju paguar, me sa po kuptoj. Pikërisht, ashtu mendoj dhe unë, sepse nuk ka rrugë tjetër, pra thash për paradoksa, kështu që e nisëm me këtë se ndoshta s'është pozitive. Jo, ndoshta nuk është pozitive, po gjithsesi duke folur pak edhe për shifra, në sensin priteshin turistët, Shqipëria nga i ka kryesisht turistët? Atëherë, për të marrë me radhë, domethënë që Shqipëria ka turizëm pothuajse nga gjithë bota tashmë, por kuptohet numri më i madh është nga Europa. Tani ne kohët e fundit, domethënë Shqipëria është në një trend rritje. Kjo është reale, sepse ne jemi vetë që ndeshëm dhe i shohim për këta gjëra. Atëherë ne kishim deri para se situatës së fatkeqësisë natyrore të pandemisë, kishim hotele që ishin shitur deri në 80%. Pra, gjatë gjithë periudhës për sezonin veror, hotele që ishin bukuar, që ishin të rezervuar deri 80%, për cilat ne kishim lista, kishim listat e rezervimeve. Domethënë ishte diçka reale. Tashmë, për hir situatës, ato klientët janë kanceluar, kanë anulluar fluturimet, kanë anulluar pushimet, dhe kompanitë atje detyrohen të rifillojnë nga e para. Del ato sigurojnë klient ose afërsisht qëndrojnë në këtë
lajst minutë, në shqiptarët shumë e kemi realisht, për ato të huaj nuk Minutën e fundit. Pikrisht. Dhe tashme situata është tepër e ndërlikuar, edhe pse ne jemi hapur, sepse do të siguron klient. Pastaj frika, moshat e mëdha që zakonisht vinë në Shqipëri, përbën shumë problem. Nga që vëndë, nga që shtete vinë kryesisht turistët në Shqipëri? Numrin më të madh ne kemi nga Polonia. Polakët. Po. Jo nga Kosova? Ja, atëherë leta e quajmë turizëm patriotik, dhe më thonë përjashtova, patjetër. E kemi tonin, do të Kosova është jona. Atëherë po flas për Polakët janë të parë. Zoti Rrahman, përse polakët? Kosovarët janë 33%, 35% e numrit të turistëve në total. Vërtet, nga që vinë nga Kosova. Patjetër. Po flasim vetëm për këtë target grupet e huaja. Po përse Pra pikërisht mbas polakët? Kosovës vjen Polonia? Po, në shifra reale, po. Do doja të dija përse polakët vjen në Shqipëri. Duke përjashtuar refugjatët, sepse janë shumë këta statistikat, sepse statistikave i nxjerr disa të dhëna ndryshe, sepse u referohet shqiptarëve që janë në pasaportat huaj etj. Dhe që normalisht kthehen vendin e Ne themi tamam turist huaj, shtetas huaj me origjinë me komsi. Polonia vjen vend parë. Po. Se polakët. Përse polakët vjen në Shqipërinë? Tashme këtë për shembull ndoshta 100% nuk mund të përgjigjem, por paka shumë është një vend i cili pothuajse vazhdimisht ka qenë dashamirës dhe Shqipërisë, që në kohën e Traktatit të Varshavës, domethënë në kohën e komunizmit. Pra bën politika të mira për Shqipërinë. Ka qenë një frym shumë pozitive për Shqipërinë dhe ndoshta është njëra nga këto, domethënë, arsye. Pastaj me që populli madh nuk kanë det edhe çmimet janë edhe çmimet janë shumë të favorshme për kushtet janë të mira, sepse çmimi dakord, se mund të ofrojë çmimi shumë mirë, se po varet çfarë kushtesh ofron. Pra, domethënë kemi një paralelizëm ndërmjet çmimit dhe shërbimit. Dhe shërbimit. Cilësisë atë. Çfarë vendesh zgjedhin zakonisht kur vjen? Destinacionet kryesore në Shqipëri. Ne gjithmonë ndeshemi edhe me kështu kundërshtime në këtë pikë. Ata zgjedhin më shumë Bregdetin e Durrësit Kavajës, domethënë. Dhe kemi pas rast edhe në studio që thënë, unë shkoj bëj pushime në Durrës, si vinë ata që bëj pushime në Durrës. Kjo është i koncepti gabuar, dakor, sepse është jetë ndryshme, dikujt i pëlqen Durrës, dikujt i pëlqen Saranda, dikujt Vlora, Dërminju. Normalisht ata në pushime, në Bregdet Durrës ofron shumë pushime me kushte familjare, duke qenë një Bregdet i cekët, me rër, timët, dhe shumë i favorshëm për familje, për fëmijë, sidomos edhe për ata që nuk dinë not. Pastaj edhe neve Durrësi dikur. Jo, po dhe ne Durrësi dikur na pëlqente shumë edhe ndjenim veten shumë mirë, kështu që pavarësisht që na u bë si pjesë e jona, pastaj edhe mund të ekzistojnë edhe paragjykimet për cilat juve folat. Kur hapet zakonisht sezoni turistik në Shqipëri, për ndryshe nga ky vit? Atëherë ne kishim, domethënë datën e fillimit të sezonit e kishim me 9 maj. 9 maj. Po. Që do të thotë që deri tani mund të kishin ardhur mbi 200 avion charter. Wow. Po. Por aktualisht jemi në kushtet që dihet. Kemi dhe një problem, pavarësisht se ne kemi hapur kufit, kemi një problem që kemi përket palës së tyre, sepse shumë nga këta shtete i kanë të bllokuar kufit me ligj, me vendim të qeverive të tyre. Shumë Polonia, Çekia i kanë deri me 3 qershor të bllokuar kufit. 3 qershor? Deri në 30. Me 30 qershor. Deri fund muajit. Dhe kështu që nuk mund të kooperojnë, nuk mund të udhtojnë, sepse nuk i lejon ligji. Suedia ka deri me 15 korrik. Gjermania deri me ka vendosur që të mos pranojë ose të mos ketë shkëmbime turistike me vendet jashtë Schengen deri me 31 gusht. Ishte propozimi që u bë dje, nëse s'gaboj. Po. Pra me pak fjalë penalizohemi edhe në këtë pjesë. Penalizohemi dhe ajo që ne kemi, dhe ata të mendojnë që do vinë pas i farë konfirmime para prak me 3 korrik do fillojnë fluturimin. Meqense juve keni vazhdimisht kontakte edhe me bizneset, pra me hotelet edhe me të gjithë pjesën tjetër që shoqëron turizmin, ka patur pak kënaqësi nga ana e pronarëve, po themi, të këtyre bizneseve? Në çfarë sensi? Në kuptimin e para njerë, fakti që pritet që të ketë tjetër lloj fluksi dhe vjen dita që ne kemi këtë lloj fluksi. E dyta nga aspekti i politikave që janë ndjekur edhe forma se si po procedohet. Jo, ka pas pak të si për në shkënjërë, sepse normalisht ato janë hotele me kapacitet më dha, sot dhe kemi hotele me kapacitet me 1000 dhoma, dhe shohesh për shembull 1000 dhoma që ke bosh në pikun e verës,
normal që je i shgëryur, sepse ka detyrime që vetëm detyrimet sa shkojnë. Përveç pagave të punojësve, këta hotele kanë 300-350 punojës në staf, që do paguan, ka detyrime ndaj shtetit, kanë shumë kosto tjera. Kosto amortizimit, të cilat dhomat edhe nëse nuk përdoren kanë kosto... Pa dhe kjo i pjesë, por s'paku jenë kosto tjera detyrueshme, do të thonë që taksa janë njëra tjetër gjitha, dhe normalisht pastaj qofse nuk merr, nuk prodhon, ku do t'i marrë që t'i paguash. Dhe kjo është problem shumë i madh, pikërisht. Kjo është arsye pse bota, domethënë, i ka vetët e botës i kanë sponsorizuar, i kanë dhënë asistencë për të kaluar situatën, sepse për ndryshe do të që quhet falimentim. Dhe biznesi i turizmit është shumë i rrezikuar të shkojë drejt një falimentimi me një numër shumë i madh biznesesh, domethënë nuk po themi ndoshta 100%, sepse nuk do të thejë gjithë botën, por një numër shumë i madh biznesesh nuk kanë parat akumuluara, parat janë, normalisht do të shkojnë drejt falimentimit nëse nuk do të... Kemi parë madje disa lëvizje nga ana e hotelerive. Kam parë oferta të jashtëzakonshme në disa hotele të Sarandës, për shembull, 33 euro, fundjavë me mëngjes të përfshirë për 2 persona. Pra po bëjnë disa lëvizje ekonomike për t'i ftuar turistët shqiptar që të pushojnë, mase jo të... Që minimalisht me qëse s'po vinë këta të huaj të paktën të shfrytëzojmë turizmin. Absolutisht. Unë jam në kontaktet përditshme me to, dhe në thonë që çfarë duhet, domethënë ne jemi gati të japim, sepse si vjet bëhet fjalë për mbijetesë. Ne jemi gati thotë të ofrojnë çmime të lira, ofrojnë oferta të tjera. Bile nes shpejti këtë ditë do shkojmë në Kosovë, në kuadër të Unionit, bashkë me shoqatën e Kosovës dhe me ministrinë që mbulon turizmin atje, që të bëjmë dhe i promovim për kosovarët në oferta, ku kam një listë prej 60-70 hotelesh, cilët ka pranuar që në mënyrë specifike për 3 kosovarë të ofrojnë 15% ulje nga çmimit që kanë. Dhe ta bëjmë publike. Përveç kësaj, po marrim, ne jemi në një farë organizimi, bashkë me hotelet, që të ofrojmë paketa pushimesh për qytetarët shqiptar, pra le themi një farë mënyrë të organizuara, pra nëpërmjet agjencive, pasi do ofrojmë këtyre qytetarëve, qytetarëve shqiptar, oferta speciale, çmime. Pra kjo është një mënyrë shumë e mirë për ta ndihmuar biznesin dhe nga ana e jonë si qytetar, pra nëse duhet të pushojmë, të shkojmë në për hotelet të cilat kanë këto paketa për t'i ardhur në ndihmë në një farë mënyrë. Ose dhe të duash s'ke ku shkon tjetër. Për të ndihmuar biznesin. Janë mësuar për shembull që shkojnë brenda ditës dhe kthehen. Ka disa arsye Arion. Për të ndihmuar biznesin, për të ndihmuar ekonominë përgjithësi, sepse këto para që ne jemi mësuar të shikojmë që dalin jashtë vendit, në këtë rast ne po mundohemi që në mënyrë të ofertave speciale, në mënyrë të çmimeve të reduktuara, t'i mbajmë brenda vendit, sepse nëse një familje do të shkon të shpenzon 2.000 euro për shembull në Turqi, le të themi, do të shpenzoj 600 euro në Shqipëri. Dhe këto para ngelen në Shqipëri. Dhe lëvërdia ekonomike është goxha më e madhe krahasuar me shumën që do të shpenzonte jashtë shtetit. Kjo është njëra ndër arsyet. Një ndër arsyet tjera pse ne po luftojmë edhe në këtë pjesë është sepse formalizohet e paraja, domethënë paraja duke ardhur, duke paguar nëpërmjet agjencive, kalon nëpërmjet bankave. Pra nuk shkon dorazi, cash, po dihet sepse shumë këta hotel mund mos e deklarojnë. Domethënë dhe edhe shteti ka interes sepse duke qenë se paraja kalon nëpërmjet sistemit bankar, atëherë aja ka të kontrolluar biznesin dhe merr tatim fitimin, merr taksën që i takojnë, merr përqindjen e tij. Ndërsa e kundërta ndodh nëse qytetarët shkojnë marrin direkt vetë hotelin. Por pritet të ndryshojë diçka. Kam varet nga korona. Varet nga dhe. Po një parashikim besoj se e keni bërë, një formulë e keni krijuar besoj. Unë them që vitin tjetër nëse gjërat do shkojnë mirë, domethënë do kemi rikthehemi normalitet. Do të rikthehemi normalitetit plotësisht jo, por ne do mendojmë që duke luftuar fort, duke organizuar mirë, do të domethënë jemi shpresë plot se do kemi domethënë një produkt mirë për vendin. Sa turistë vinë mesatarisht po flasim në kushte normale, jo në kushtet e Covid-19. Sa turistë vinë mesatarisht në Shqipëri në vit? Po ne kemi një shifër që ju e dini, që 6 milion, por sepse kjo gjithmonë kemi pas ata kontestimet tona sepse është ajo që themi 6 milion pasaporta.
Por, pastaj këtu futet edhe që thash pak përpara, thonë shqiptarët që në shtetësit tuaj, futen qytetarët e Kosovës, që si shtash 33-35%, shqiptarët e Maqedonisë. E kemi kryesisht turizmin të bazuar tek turizmi bregdetar, apo ka filluar të lëvizë edhe pjesa tjetër e vitit? Se dihet që në verë ka më shumë turist, po për gjatë vitit, a ka ndryshuar një çik trendi, ka ardhur në rritje? Jemi në gjithmonë atë që quhet turizëm sezonal, por jo më sezonal 2 mujor dhe 3 mujor. Por jemi në turizëm sezonal, domethënë 6 mujor. Kuptohet se turizmi masiv i rrës dhe i Ditit është ai që është përbën pjesën më të madhe. Më tërheqësi. Jo, po edhe si numër flas. Por ka dhe një numër të shtuar, një numër të rritur për turizmin aktiv, turizmin rural, turizmin malor, i cili ka filluar shumë vite përpara dhe është mjaft i pëlqyer nga sidomos në këto vendet e Evropës qendrore lindore. Kemi turizmin kulturor, i cili është mjaft i përhapur. Janë grupe kulturore që bëjnë round tripën nëpër Shqipëri. Kështu që, sidomos turizmi kulturor ka një sezon akoma më gjatë, sepse ato fillojnë që nga gjysmëpetyt e marsit dhe përfundojnë në fund tetor dhe gjysmëpetyt e nëndorit. Shqipëri është duke pas parasysh edhe kushtet klimatike, dhe këtu vinë me grupe të organizuara, janë një natë në një qytet, një natë në një qytet tjetër, që vizitojnë objektet të atraksionet historike kulturore të Shqipëri. Kështu që ky lloj turizmi është i turizëm që ka një sezon më gjatë. Turizmi bregdetar, pastaj është turizmi që ka një sezon minimumi 4 mujor të tashme. Duke përfshirë dhe shtatori këtu? Përfshirë, patjetër. Ne thamë fillim që fillon nga fillimi i majit. Kështu që, ose ka disa shtete, për shembull si vendet nordike, që e kanë sezonin 140 ditë. Më shumë se 4 muaj, gati 5 muaj. Dhe pastaj janë turizmi malor, turizmi rural, Arionin e nisëm në fakt diskutimin sot që në mëngjes duke folur për njerëzit që pushojnë për gjatë muajit qershor dhe për gjatë muajit shtator. Dhe pyesnim njëri tjetrin në lidhje me arsyet që i shtyn këta njerëz që ta fokusojnë pushimin e tyre në këto muaj. Janë kryesisht besoj arsye të financave? Ndoshta njëra anë është kjo, sepse padyshim që ka çmime më të ulta, domethënë paketa më të lira. Por unë mendoj që nuk duhet parë në këtë aspekt, në këtë prizëm, sepse zakonisht korriku dhe gushti janë shumë populluar, dhe unë veti bëj pushimet shumë në këtë periudhë, qershor shtator, sepse ndjej më shumë qetësi dhe më shumë relax se sa gjatë periudhës gushtit. Kam shkuar në gusht në Itali apo në Greqi, dhe ka qenë një popullim aq i madh, një ngarkesë aq e madhe, që nuk është pushim pastaj. Nuk është pushim, e bezdisur, isha vjetë për shumë në Sicili, në gusht, që unë zakonisht nuk i bëjt pushimin në gusht, dhe s'kishe shezlone. Nuk që e shezlone, se mirë ishe herët s'li e shezlone, se nuk ishte. Po edhe temperaturat e larta, atëre me qënë sëra bisedat e pushimet verore, ku do i kaloni pushimet verore këtë vit juve? Këtë vit nuk jap do të asiloj deklarate, sepse nuk e di që ndodhë. Akoma nuk dim asnjë gjë. Nuk dim asgjë, akoma jemi gjithmonë. Ne s'kemi një datë fillimi, imagjino domethënë, edhe shumë nga këta turistët që thash përpara në tërheq vetëm për këtë arsye. I kanë realokuar për shembull turistët e majit qershor, tash i qershorit po realokojnë në korrik. Dhe i thonë që kur kemi datë, na thuaj datë, dhe akoma s'ka i datë. Kështu që e gjitha është akoma pezur. Nuk mund bëjmë parashikime. Ne shpresojmë që gjithçka të zgjidhet sa më shpejt, të kemi një sezon turistik sa më të bollshëm, të kemi mundësi të rishojmë përsëri ata turistët, jo vetëm polakët, por dhe francezët, italianët që në pjesën më të madhe të rasteve dominonin edhe gjerman, zviceran, kemi nga kinez, kemi pas kinez, pafund orientalët pafund. Po ato nuk vinë për pushime. Plazhin, ata vinë për ta vizituar. Vinë për vizita kulturore, për round trip, si themi. Edhe ka një numër, janë disa operatorë turistikë që sjellin numër mirë aziatikësh, por pjesa aziatike pastaj do bëmë shumë problem, sepse... Jo, e vërtet, kjo pjesë duhet diskutuar. Kur shohim i kinez, domethënë largohemi me vrap. Duhet të jemi dhe në një farë mënyrë më tolerantë, jo vetëm me ata, po me të gjithë turistët, sepse në një farë mënyrë ne vazhdojmë ta kemi prezent COVID-19 dhe ata që do të vendosin të qëndrojnë dhe të pushojnë në Shqipëri në këto kushte duhen respektuar dhe trajtuar në këndvështrimin tim edhe më mirë, sepse na japi një besim jashtëzakonisht shumë të madh. Ky është problemi i madh, Arion, ky është problemi më i madh që ne kemi dhe që ekonomia ka, sepse duke qenë se është prezent vazhdimisht virusi dhe ka raste që shive ditë e fundit i tendencë rritje,
edhe po shohim edhe në disa shtete që është rikthyer tendencë rritje, kjo është shumë shqetësues sepse mendohet që do e kemi vërdall dhe kjo është i tmerr për turizmin, sepse kjo është armiku më i madh që ka pas lejër ekonomia dhe pastaj turizmi apo disa sektorë që janë më të goditur që ndjejnë më shumë, domethënë këtë humbje, këtë. Shpresojmë zoti Rrahman që ju kemi në një tjetër bisedë, ndoshta me lajme edhe më pozitive se këto që kishin. Ndoshta atëherë kur do keni vendosur edhe të bëni pushimet verore diku. Unë do shpresoj më mirë kur të kemi lajme se pushimet verore janë ka pak rësi, lajme të mira, kur të fillojnë të vinë charterat e parë, dhe pse jo do doja të ftoja edhe ju që të ishit prezent që në një nga kamera që Me shumë kënaqësi patjetër që po, sepse ka nevojë të marrë frymë edhe turizmi në këtë pikë. Por edhe shikojnë që njerëzit bëhen optimist duke i parë gjërat live, edhe kështu që do ishte kënaqësi të ishit aty. Edhe për ne gjithashtu. Faleminderit shumë që ishit me ne në këtë mëngjes dhe urojmë të keni një ditë të mbarë. Ju falenderoj edhe juve dhe shumë suksese. Faleminderit.